Një ngjarje e cila mund të kishte përfunduar në tragjedi ka ndodhur në Tiranë kur një shofer ka humbur ndjenjat papritur gjatë drejtimit të automjetit. Por për fat të mirë në rrugë është gjendur qytetari Lilo Sheu, i cili ka ndërhyrë menjëherë duke shmangur një aksident të mundshëm dhe gjithashtu ka dhënë ndihmën e parë për shoferin. Ky incident nxjerr në parë rëndësinë e reagimit të shpejtë që në raste si ky mund të shpëtojë jetë. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.